Përshëndetje shëndetje mishë të dashër të gazetës online for drejt, mirë se po të edhe sot në këtë emision të radhës, pa me ne, me mua dhe me psikoterapeut utën yll avdil të ashtë më pjesë e pandash me jonja e emisionit ton ora psikologike. A një sot jemi prapë në vendin e yllit, kemi ardhë, tash jemi me një zyllit pak ma, ma të këndsh ashtë të nëse mu i me thonë, edhe kemë vendosë që sot bashkë me yllin me diskutu, disa tema me i prejkë, disa tema paka shumë edhe ma praktike. A do të flasim për disa temat të cilat janë të ojse ma praktike, A do të flasim pra për uh, teknikat të cilat të përdoren gjatë uh, retimit të psikoterapis, pra janë teknikat të psikoterapis uh, trupore. Uh, Ylluj që na fitë në vendin të ndë, edhe falem që aji tashmo e sa kopje se jonja. ndërqofshi, mirë se keni ardhë, si bje mirë që prapë të kohëm i misioni në misionin e radhës. Yllë uh, kisha tash të fillimisht uh, një startim prej anës tonë e si psikoterapeut që i edhe tash më praktikus uh, i këtyre gjitha teknikat që na kemë përzidhë sot me folë. Uh, nështë ta kam bëk shto një, një radhitje shumë të shkurët, mirë po te besoj që na fletë ma, ma detajisht. Kisha tash me fillu prej tokëzimit, frimorjas edhe fluturimit në fantazi. Okej, okay, uh, pra qysh dhjet që psikoterapia trupore dhe të të është një qasje e cilën në fokus e ka fillimisht trupin, po normalisht e ka një triad në bitë cilën bazohet, për shanë që tenton me koordinu uh, trupin, dhe të me kryu harmoni mes trupit, mendjes dhe aspektit emocional, ose nga një hartu dhe aspektit shpirtëror. Pra, kryesisht këto teknika, ose këto ushtrime, apo qëfare do të qofshin, qëfare do të që i quim na, uh, e ka kanë qëllimin dhe thët që të arrim, ne t'a integrojmë vetën tonë, që na t'a kryojmë një didhe mes mendjes, emocioneve dhe trupit tonë. Uh, normalisht që psikoterapia trupore i ka disa baza mbi cilet të ndërtohet gjithë gjithë tjetër, e ajo është zakodisht për shambull është të gzimi, ose grounding që në gjuhën e quhet, uh, dhe thët ku ne fillimisht të ta rahatojmë trupin tonë ose ta tokëzojmë trupin tonë, e me që në këtë rast do të të për ta tokëzu na veten, atër normalisht që nërvojitet që me i apliku disa teknikat në ndryshme, e, normalisht që tokëzimi filan në këmë, pra duke që në këmë dhe duke i ndih shputat e këmëve, pasaj mund të bët ullur, pasaj mund të bët edhe shtrirë, pra duke gjetë pozicionet më të përshtachme në të cilat ne vendosim kontakt me, me tokën pra ky quhet tokzimi fillimisht. Pastaj do thot pas këtyre uh, praktika, tokzimi mund të zhvillohet edhe duke lëvizur apo edhe duke duke ecur. Uh, pas tokzimit do thot e dyta është frymarrja, që është e rëndësishme edhe për bazave e psikoterapisë trupore, pra mënyra se si na marrim ka rëndësi shumë jetën tonë të përditshme, sepse shpesh herë për situatave Uh, jetësore të cilat na përballemi ose trauma ose vështirësive që kemi shpeshherë ë uh, jonë din ajo me u bë më e cekt dhe në fal mënyrë që trupi jon mos më u përmbush uh, plotësisht me frymarrje. Dhe në këtë rast ka rëndësi shumë për mënyrën se si na uh, marrim frym. Nikosisht kur ne marrim frym dhe vendosim kontakt me trupin ton ose në fal mënyrë bëjmë edhe toksizim, atëherë kjo në mënyrë automatike na krijon edhe atë lidhje me aspektin ton emocional, pra nëse emocionet tona ose ndjenjat tona janë të bllokuara me trupin ton siç uh, pretendohet nga psikoterapia trupore, atëherë frymëria na ndihmon shumë që na me aktivizu ose në farë mënyrë me vendos kontakt me uh, me veten ton. Pastaj pas, pas frymëris është edhe fluturimi në fantazi, që fluturimin në fantazi nuk kupton meditimin pra kur ne meditojmë, pra në forma të ndryshme pra qoftë shtrirë, qoftë ulur, qoftë në këmbë, duke e cër apo varsisht cilin prej këtyre e përdorim prej teknikave të shumta që i përfaqësën psikoterapia trupore. Uh, meditimi është një ndër ato rrugëtime të cilat na ndihmojnë në ndihmoj farë mënyrë që nëpërmes fantazisë ose imagjinatës tona apo mendimeve tona, domthonë të arrijmë të, të imagjinojmë, do thotë, uh, qoftë me trupin tonë, qoftë me çështje të ndryshme me të cilat na po përballen tash. Bota e meditimit është shumë e gjatë do thot po qëllimin kryesor e ka që të më na vendos do thot në kontakt me me veten tonë. Ë yle të gjitha këtu praktika fillestare që i, i cekët, ë uh, do të thon tash pacientat kur vinë a janë të caktuar ose të në nivelit të caktuar apo a bëhen me një pas një kohë të terapisë apo mundën që shprej, prej fillim me u startu me, me këto metoda. E, kam qëllimin Në cila është gjendja e kryesore e një personit që i nështrot këti metodave? Po, dhe thët, uh, psikoterapia është fleksibile shumë. Për shambull, uh, nëse i shkojmë procedurës, fillim ishtë ku një person vjen në seansë psikoterapeutike, në fillim duhet t'i dim disa informacione për personin, dhe thët, se kush është dhe për çka ka ardhë, dhe thët, cilat janë kërkesat e personit. Uh, Mirë po se kur duhet ndërhyet me një teknikë të veçant, caktuar, kjo varet shumë prej dinamikës që do të zhvillohet do thot gjatë procesit, qoftë gjatë seancës, qoftë edhe gjatë procesit të seancave në vazhdimsi, që ky person do thot ka me ka me i viu. Ë, uh, nëse për shembull vjen një person edhe që në fillim do thot përballet me me situatë stresuese, për shembull, ndihet shumë në stres ose në siklet dhe e shohim se e ka shumë të vështirë me fol ose me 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 diskutu, atëherë normalisht që na mundemi me ndërhy me një teknikë caktuar në mënyrë që ai më marr frymë, me një nitogzimin, me ndi trupin e vet në mënyrë që me me stabilizu pak gjendjen e e personit për shembull. Dikush kanë ka vështirësi për shembull me fol ulur, atëherë na tentojmë me gjetat pozitën më të përshtatshme ti, se cila është më e mundshme çaj. Uh, mundet me fol, do thot ose mundet me pas ma më lehtë me fol për shkakun. Për dikon nëse e ka vështirë me të qëndrua ulun, atëherë ne kërkojmë nga personi për shkakun që të zgjohet në kom ose të fillojmë të ecim me branda dhomës në mënyrë që ai ta ketë më lehtë të diskutojmë. Pastaj dikush për shkakun mund ta ketë vështirë në kom, mund ta ketë vështirë ulun, ne mund preferojmë ose të mund të rekomandojmë që të shtrihet ose ose ta zeni në pozicion më të rahatshëm, do thotë me trupin e tij në mënyrë që uh, fillimisht ai ta krijoi atë rehatin dhe pastaj filloi uh, të flas. Po pra, varësisht situatës, varësisht personit, varësisht gjendjes, do thotë ne edhe ndërhyjmë me një teknikë të caktuar në këtë aspekt. Uh, ne gjithmonë themi se psikoterapia është një farloj arti dhe fakti që është një loj arti i bje që du t'jesh kreativ dhe kreativiteti varet shumë prej spontanitetit uh, uh, në këtë aspekt. Sepse jo çdo teknik përdoret në mënyrë shabllone me secilin person dhe jo çdo teknik mundet me jap efektin e njëjtë për secilin person. Prandaj duhet ta njohim mirë situatën, duhet ta njohim mirë personin për shembull ose ose gjendjen që ai në për cilën po kalon dhe ne vazhdojmë ose të ndërhyjmë me një teknik të caktuar. Sepse nganjëherë disa persona për shembull edhe nuk preferohet për shembull me ndërhyjen e teknikës sa kum për shembull sikur meditimet për shembull nëse kemi të bëjmë me raste që janë me psikoza ose diçka të tillë atë nuk preferohet se meditime me bë me me këta persona. Pra do të dim profilin e personit më që të me një teknikë saktuar. A yli këto teknika që ju i përdorni një... sa so janë vështira për shembull të praktikohen vetë, a mund të jepen si detyra që pacientat i praktikojnë vetë? apo duhet jesë vetëm në praninë dhe mendimin e ju i ti praktikojnë. Gjithmonë ne fillojmë bashkëaresht. Pra, duke u dhëhej një teknikë caktuar, duke e baur me personin që është prezent, duke ushtruar personin, ë uh, duke ia mësuar, si më thon at, at, atë atë teknik caktuar dhe çdo herë ai duke ushtruar, duke e përvecuat herë mundet me u boshë më mundshëm çaj me aplikuar edhe vet, për shembull, me shtëpi me me provu her pas here, do të atë kulmin e e e si më thonë rezultatet e asaj teknike nuk mund të arrihet më një herë. Mirpo ajo do të jetë si më thonë e vazhdueshme si diçka si një ushtrim i vazhdueshëm i cili duhet bëhet, të ne të mësojmë edhe ta përditësojmë këto në mënyrë që ta marrim atë efektin pozitiv të kësaj teknike. Uh, mirë po, uh, normalisht që ne gjithë i primë kësaj uh, qështje, pra, sepse nëse ne nuk i demonstrojmë fillimisht, atëherë është e vështirë vetëm uh, verbalisht me i thonë, gojarisht me i thonë personi që bëjë kështu ose ashtu, ndërsa i dhe ta këtë shumë vështirë se si se nuk e ka një model caktumë se si ta uh, zhvillojat teknikë. Pra, fillimisht e bojmë ne, pastaj ta i dhe dhe personi fillon me u bashku në, në zbatimin e soj teknike. A ka një periud të caktu me kështu shablonike qoftë, apo var, varsesht prej gjendës i personit, se sa so seansa duhet me, me u zhvillu në këtë mënyrë, të një praktikave? Kjo varet më shumë prej dinamikës, varet më shumë prej personit, varet më shumë prej qështjes, problemet e tjera. Pra nuk është një shablon që i cili vlem për të gjithë, Pra gjithmonë mund të pas rezultat me jo. me se cilën njëjtë. Jo, nuk po. është rezultati i njëjtë sepse te dikush ndoshta a varet edhe se mënyrën se si, më si e aplikon ose varet të prej mënyrës se si e përjeton e tjera, mirë po gjithmonë qëllimi i asaj teknike është që më na vendos kontakt me veten tonë. Pse sepse në momentet që na shkputemi me veten tonë, dikush mundet më po pyetje si i bie këtë shkputemi me veten tonë. Po, janë pikërish për shamu, mendja, gjendja emocionale ose shpirtrore edhe, edhe trupi jonë. Pra, kur këto të trija nuk janë të integruar a me njëra tjetër, për Po, nuk e një to të tonë të onë nështë? Po, për shamu, nëse trupi jonë është pasiv, pra ne nuk mire me një aktivitet fizik ose diçka atër, normalisht që trupi jonë dhe të njeti lodhër. Nëse për mendimet në kanë marë pjesën më të malet të energjisë, për shumë, ne vetëm mendojmë, së tërmendojmë, ose overthinking, atëherë do të thotë kjo i bie që energia jon po shkon vetëm tek mendimet dhe trupi po jet totalisht anash ndërsa në tjetër për shembull emocionet sikur janë të anashkaluara ose të bllokuara në një anën Dhe kur e kem këtë situatë në këtë formë atë i bie që këtu është një disfunksion. Dhe gjithmonë kjo ka më na dhoni një far rezultati, si më thon sikur lloj uh, ankthi, si lloj depresioni, si lloj rënje emotive ose ose gjëra të tilla dhe normalisht që për ti të i kalu këto, atër në atentojmë duke fillu me trupin, atër të punojmë me trupin fillimisht, pastaj edhe me dimenzionet jam një që të arrim ti integrojmë me, me njëra tjetërën dhe ta këthejmë balancin ose ekwilibrin e, e vetës sonë. Kisha të ashtë nëse s'ke diçka më shtu, besoj që i ka shumë gjona për në në folmi, po në vetë që kalojnë pak më shkurtimisht të doshta, nëse s'ke diçka më shtu të kjo pjesë, kisha të ashtë të ushtrimet ose praktika tjera që ushtrohen në kuadër të këtij trajtimi, për shembull, kemi semon të çuditën në mistik, çto mirë po juaj jo që unë si teknika tibetiane, teknikë koncentrimit. Ëh, mm -hmm. uh, mandej ba, e mbesin edhe te ajo ojka e kësaj pjese që është yoga, jo, pak më një çështë. Ëh, uh, çka është kjo teknika tibetiane, yli pak më më konkretisht? Okay, Filim ishtë para se me kalute këto, uh, është me rënsime ditë që psikoterapia trupore mm -hmm. në veçanti, që si, si qasje psikoterapeutike, uh, një farë mjëre ka marë mm -hmm. ose ka ambientu teknika mm -hmm. ose praktikat ndryshme të cilat kryesisht janë fizike, po edhe në të aspektin e meditimeve, uh, prej filozofive të ndryshme, prej a, uh, religioneve të ndryshme, të cilat kryesisht janë lindore, do thotë duke mm. E, fillu prej azisë së largët e deri tek lindja e koha mesme. Koha. Po, do thotë duke fillu nga uh, budizmi, shintoizmi, taoizmi, hinduizmi, uh, Persia, pastaj e, bota islame ose sufizmi më konkretisht, do thotë me praktikat mistike e tjera, do thot gjitha ato praktika të cilat i kanë pasi efektive për njeriu do thot sikur uh, në për stabilitetin e gjendjes emocionale, koncentrimin ose për si më thon uh, zbrazjen e stresit e gjona të tjera do thot të, të kësaj natyre, atë i kanë akomodu ose i kanë tërheq ose i kanë marrë në vete do thot edhe i përdorin shpesh në praktikat e tyre terapeutike, pra jo me ide filozofike ose religjioze të cilat promovohen zakonisht në, në, ato kulte ose grupe caktume, mirë po në aspektin psikoterapeutik mirë dhe vetëm në shtatë kjo pjesa teknike nëse mund dhe me thonë, sepse është pasi është efektive. Shumë për i tyre për shumë kanë edhe evidencë shkencore, do thotë ku kanë pa që praktikimi i tyre si për shumë i jogës ose i shumë praktika meditimit, për shumë kanë do në rezultat pozitiv të këpërsonat për shumë që kanë vujt nga angthi, nga stresi, nga ataku i panikut ose depresionit, gjo në atjera. Pa, po, ideja është që në përmes këtyre me arrit me bo personin ma aktiv dhe me rikëthy në, në jetë. Uh, po, është një prej teknika ose për shambull prej uh, nështë adhe sufizmit që në përëndim një fetë si valzimi me vlevi ose, mm ose për shambull valja se ma, ose për shemull ndryshë quet edhe si tibetjane prej ato uh, kushtet tibetjane uh, që na i aplikojmë që është rrethrotullimi, pra ku ne tentojmë një farë që ta vendosim një pikë koncentrimi në shuplakën e dorës dhe duke levizur në, në formë të rrethit dhe thët dhe duke koordinu me firmarën, dhe duke mos e uh, le kund do thotë syt prej e, uh, pikës ku jemi pozicionu në farmën e ta ushtrojm koncentrimin në këtë formë. Pastaj ka për shembull uh, teknikat yogas të cilat janë do thot për vështirsësi të ndryshme të cilat ne i përballon si për zgjatjen e muskujve, si për uh, eshtrat ose ose për organizmin tonë, do thot uh, praktikat ndryshme të disa atletat, disa më të vështira, po në një mënyrë që e krijojnë vallë elasticitetit të trupit, i cili bën shumë më funksional nëse aplikohen ose praktikohen ato uh, teknika. Pasa janë meditimi për shembull që praktikohet si meditimi me çakrat për shemb me energjit brenda brenda njeriu që kryesisht vjen prej filozofisë hinduiste më shumë, pastaj për shembë teknika ose meditimi Zen budizmit për shembë, ëh edhe do thot plot praktika tjera të cilat ndoshta edhe nuk po m' për momentin mirë po që shpesh herë integrohen në këtë aspektin e psikoterapisë trupore, vetëm e vetëm që personit, individit, njëri u t'i sjellë një, një praktike cila mund të jetë shumë e shëndershme për uh, integrimin e mendjes trupit edhe, edhe aspektit emocional, edhe një që të rria një balans jetësor më të mirë. Hë, yli këto praktikat, sidomos të yoga praktikohet edhe prej uh... Do me thonë prej anëve tjera, o, o, si to që miren me dita, me mendimi pozitive, me gjojnë ndryshme, dhe me thonëve që e kemë para në përmedja që e, janë shumë të praktikush mirë, po të kjo teknika tibetiane nuk është që një jetë edhe shumë. Më i me thonë, do është ta jeni ndërtë parë që keni fillu si praktik të bëni nga kalim ideja e, e prurjes të kësaj teknike, këtu teknikë. Në po, a është pjesë e pandashme e psikoterapisë në veçanti, në është ajo krejt e, e praktikojnë? Në fakt, a, a, psikoterapia si term, si, a, si qosje, diçka e re, do thot i ka, diku, mund të thëmë, në është a, prej fillimit, zhvillimit, psikiatrisë dhe psikologjisë, do thot fillesat i ka diku para 100 qënë vitësh, ashtu nëmrohet, mirë po logaritet, Mirë po nëse këthejemi pas në kohën me sjet, do të shohim se edhe në, në periudhen e, e artë islame që të quhet, në atë kohë kur janë zhvillu edhe shkenzat edhe mjekësia, do të ka pas momente të caktume ku uh, mjekët e asaj kohë do të kanë zhvillu praktikat e tila terapeutike me, me pacientet e tyre ose me njerëzit e cilët kanë pas nevoj, do të uh, ose kanë lëngu prej një, një, smundja apo një të caktume. Pra gjitha ato janë marrë dhe janë tërhiqë do të thotë her pas herë dhe kanë ardhur deri këtu. Ëh këtu nuk është diçka që e kemi sjellë ne, do të thotë kjo është brenda psikoterapisë trupore dhe duke marr parasysh se psikoterapia trupore ka do të thotë ëh si, si më von pika të ndryshme në për vende të ndryshme, për shkak në vende të ndryshme, atëherë secili vend do të thotë i cili integrohet ose bëhet pjesë e psikoterapisë trupore, gjithmonë ka tendencën se më sjell diçka tjetër do diçka të pranushme dhe këto gjithmonë e, e cilësojmë si, si vlerë ose si një vlerë plus që i shtohet uh, psikoterapisë trupore. Kështu që edhe kjo pjesa e tibetianës ose se masë për shamull që në ta në Turqi ose në vendet për shamull që është diçka tradicionale ose diçka që shpeshere e ka dhe atë pozitin estetikës për shamull që njërë shkojnë edhe shohin për shamull një, një dërvesh sufi cili e banat levizin dhe të në aspektin terapeutik e ka qëllimin e si më me thon meditimit ose qëllimin e koncentrimit më shumë. Pra këtu e ka fokusin më shumë se sa si një praktik tjetër për shkakun që është më mistike në në aspektin e sufizmit. Sa so është praktikë e vështirë kjo sa so ja dalin në pacientat me me i pranu, po dhe nështë të me praktiku, sepse funja e do një, një energji e rrëfrëthullimi. A, uh, shiko, kjo është paksa e vështirë, sepse normalisht ajo të kryon marramendje nëse nuk fillon me, me nga dale. Uh, normalisht që ne nuk e aplikojmë, si se thashtë dhe majrë, se jo gjdo teknike e aplikojmë me, me gjdo këndë, po në raste specifike ku ne e të mundshme dhe ne e shojmë që ajo teknikë është e pranushme edhe për personin atë në mund të aplikojmë. Sepse jo, nëse një teknike caktume nuk është e pranushme për, për një person caktume, atë ne nuk, nuk e bojmë ato. Pa identifikojmë para para se me, Zhvillua Uli, uh, të zhvilluar uh, teknikë. Ylli, e bojmë për procesin e trajtimi psikoterapeutik, gjitha këto praktika shumë më të letë uh, dhe në arritjen e, e një rezultat ose uh, një shërimit të një pacienti? Uh, sigurisht që psikoterapia truporat onën pozitive që ka është se uh, idejnë ose atë tendencen e ka që trupin me aktivizu, që trupin me konë aktiv, pra jo pasiv, sepse shpesh herë ato vështirësitë që ne i përballim jetën e përditshme vijnë si rezultat e pasivitetit ton, ose ku ne futemi në një cikël vicioz të stilit të jetës së përditshme, do thot në një lloj rutine ku mungon aktiviteti fizik, ku mungon meditimi, ku mungon koha për veten, pra është një dinamikë që ne vetëm shkojmë në punë, në shtëpi, në punë, në shtëpi dhe me gajlet dhe, dhe probleme të jetës së përditshme. Shpesh ato dinë më na ngarku dhe më na shkput për vetes tonë. Pra në përmes këtyne teknikav, shpesherë si nuk do të që i pati vetis, të këthehemi pak të drejt vetës, të mendojmë për vetën, të meditojmë për vetën, të fokusojmë të, të këvetja jonë, do të shojmë se si po funksionën trupi dhe organizmi jonë. Uh, kurimi të meditimi, cilin në sapoj e përmende, është, të më thonë, është meditim ajo me arrit një person që është të faktë analizojmë në një gjendit mos mendoj fare kur gjohë, asë gjohë heqë, apo që ka është meditimi në fakt? ku është fokusi i meditimit i të meditumit. Në fakt mendoj trunin mos me meditimi me nuk, po... nuk ka të bëjë me ndaljen e mendimit, sepse sado që do të munduam me gjat meditimit me ndal mundimin është e pamundur. Pa pa Mirë, po ne gjat meditimit për shkakun gjithmonë. Do si perinat kur ti mundosh hmm. mos me mendu Vinë e Vin mendimet. mendimet. sidomos në momente të, koncentrin... të cakume janë edhe mendime negative. Po, jo, e, zakonisht kjo si si mendim si ide është edhe shumë e përhapur në në opinion, mirë por realisht në meditim qëndron pak më ndryshe çështja. Për shembull, gjithmonë persona të cilët i nënshtrohen në meditim, gjithmonë kanë një udhëhec, një sugjestionues apo një një udhëhec të atij meditimi. Dhe normalisht personat të cilët futen në meditim e dëgjojnë çdo fjalë hap pas hapi personin i cili po e udhëhec meditimin. Dhe zakonisht gjatë meditimit është që koncentrojmë të frimarët, marrim frim me onë të hundës dhe të rirojmë me onë të gojës, të andim trupin tonë, të andim energjin e trupit tonë, qëfar do mendimi që vjen ashtu dhe le të shkanë, pra në esit e tilë, pra jo ndaloje, jo mos mendo, po qëfar do mendimi që të vjen, pra në esit e tilë dhe lere leçkoj. le të shkoj. Le tjetë fokus ju të primar, të këfrimarja dhe frimzirja, dhe të këndjesit që po japë trupit gjatë frimarjesë. Pra kështu fillon, në këtë formë shpesh herë fillon meditimi. Pastaj varet se a do të meditojmë na për gjymtyrët e trupit, a do të meditojmë na për do të futem me me anë të fantazisë ose imagjinatës në brendinë e trupit dhe të vendosim kontakt me organet tona të brendshme të trupit ton, si me nervat, eshnat, ë gjakun ose zemrën ose mushkrit, luksin, zorët, e, tjera të gjitha organet që i kemi brenda, apo për shembull do të meditojmë me diçka tjetër do të thotë e cila uh, mundet uh, me na çon dimensione të tjera për që kanë të bëjnë me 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 jetën tonë për shembull varësisht situatës se çka meditojmë ajo uh, do të thotë edhe na orienton edhe uh, për një ndër meditimet është edhe ta gjejmë vendin tonë të sigurt pra që ne shtrihemi, relaksohemi, marrim frymë dhe fillojmë me imagjinojmë dhe me gjetë vendin tonë të sigurt. Dhe pastaj fillojmë me përjetu veten sikur jemi në atë vend, në një rrugë si po ndihemi që ka pëndodhë për rreth, dhe thot me identifiku klimen, me identifiku pamjen, me identifiku se objektet, se qka janë aty. Dhe thot, kjo një farmyre në ndihmon që me qartësuna atë vizionin tonë. Uh, për jetën ton, po njëkohësisht edhe me mësu një mënyrë se si mund me gjetë ose me relaksu veten ton ose me qetësu veten ton duke përdor uh, një ndërformat e meditimit. Uh, Yli, pak për te i kësaj, uh, koncepti i qirinjive në meditimin, a bën me meditu dhe pa qirinja, po me dërmas duhet një ambient më ma romon te i shiko, meditimi bot në format ndryshme, e përmenem më më herët. Pra, në aspektin psikoterapeutik jo domosdoshmërisht dë duhet me pas qëllim, ndërsa nëse në ato studiet ku promovohet vetëm meditim ose vetëm yoga që janë pa aspektin psikoterapeutik, atëherë më... janë ato llojet e gurve po, që kanë janë gurt, ngrejshme... janë ato aromat si lloj aromaterapi tjera, do të thotë që janë diçka jashtë aspektit psikoterapeutik. Mm -hmm. Por në aspektin psikoterapeutik jo domosdoshmërisht dë është e nevojshme mi pas ato. Mjafton që ti ta gjesh pozicion të rahatshëm, edhe të fillosh të marrë shfrymë edhe të futesh në atë uh, pjesën e brashme. Uh, pjesën e meditimit uh, a mundën pacientat me e bo edhe vetë shpeja, po duhet me dhe mos me kanën për cilë e dikujt? dikujtë. Mas disa se onë se va arrinë ata vetë me e për cilë vetë vetën e tyre. Fillimisht, ishtë uh, dhe duhet ta ushtrojnë me një për cjals, me terapistin këtë rast, me uheqësin, pasaj derisa i sa ta ata me, si më thonë, me jamar dorën, kësaj çështje, uh, atëherë ata patjetër që munden me me bëa edhe vet. Mirë po gjithmonë është ma, shumë më mirë është kur dikush udhhet, sepse ti hec më lehtë do të thotë duke duke si më thon eksploruar atë brendin tonë. Ë uh, mirë po edhe kur ti arrish me perfeksionu shumë këtë lloj metode ose këtë lloj meditimi, atëherë është më së lehtë është edhe me meditu edhe vetë. A ju dhe përfunde se jo ki diqka me shtu nëse jo kësha dosh me dal pak edhe të praktika e jogës edhe e teknikës tibetjane. Tisa o fjallë shkurt edhe gjatë praktikës në shta në tregon edhe neve e ilustrojnë pak për shikohet si tonë se si tek duhet të praktiku. Ok, në do dhët të mundohem do të të i praktikojmë pak a shumë në shta jo aqë gjatë ose gjitha do të të sa përfshihën në këtë aspekt, do sa, sa për të apash po. një, një ide se që uh, bëhet, mirë po... Në se për që ka falim dhe rritash. Po. Mirë po, do thot uh, se cilat mundën me arritë rezultate gjatë kyra, atër normalisht duhet shumë punë dhe shumë ma gjatë uh, për, për këtë gjera. Uh, atër kalojmë në pjesën tjetër nëse s'ke diçka për mështu. Pa tjetër, kalojmë.